plasja e pikpamjeve mbi protestat që vijon prej ditësh nuk sjell gjë të re. Askush nuk u del për zot protestave. Secili ka arsyet e veta. Qeveria nuk do sepse ato kundërshtojnë propagandën ditore që thotë qend lehin karvani bën përpara. Opozita struket sepse identifikimi me protestat e fut në kurs përplasje me ndërkombëtarët. Protestuesit, ndërkohë që goditjet I kanë për qeverinë, nuk do ta donin as opozitën në përkëmb. Duket se betejë, edhe pse nuk ka nisur mbi baza politike, do të përfundojë mua aty. Palët po masin forcat se kush ka shumicën në Shqipëri. Kush janë më shumë? Qeveritarët, opozitarët apo e ashtu quajtura shumicë e heshtur? Ajo që mund të përfaqësohet sot nga kjo pakicë protestuesish nxjerr rrugëve nga vrasja e njërit prej tyre, 25 vjeçarit Klodian Rasha. Për të dukur shumicë bëhet çdo gjë në këtë vend. Nxirret nga skenari I filmit Wag the Dog, letra e një 6 vjeçareje kundër dhunës. Risillet deklarata e babait të vrarit, I cili lutet të mos shkulet as edhe një lule në emër të të pirit. Lejohet që trafiku dhe protestuesit të bashketojnë në rrugët e Tiranës për të parë se cila pal I mbijeton më gjatë zemrimit. Policia shkon tek selia e PS-së në Shkodër, vetëm pasi është djegur, edhe në atë rast në rolin e spektatorit. Retorika bën atë që nuk e kryen dot simbolika dhe as aktet. Shpik revolucionet të pareshtura, rini që ngrihet, protestues që dalin nga marginat për të marrë në dorë fatet e Shqipërisë, Shqipërisë së cilës ja kanë me hile, Shqipëri që e hedh vallën në gojën e ujkut e tjera e tjera. Thonë se lëvizja e dhjetorit po ndodh për herë të tretë. Ndërkohë nuk ndryshon asgjë, dhe as mundet të ndryshoj, sepse tani retorika është bërë më e fuqishme se aktet. Dhjetorin e dytë e të tretë, ndryshe nga I pari, e presim prej të tjerëve, jo prej vetes. E gatuajmë si të ishte kek me mollë në ngrohtësinë e kuzhinës, tek shohim protestat live në televizor dhe I komentojmë në Facebook. E vetmja shumicë që bëjmë ne shqiptarët ndodhet në kuzhinë. Mirë se vini të dashur miq dhe armiq në këtë të hënë plot me ngjarje, pas disa ditëve plot me ngjarje, protestat janë fokusi I emisionit për sonte, kam të ftuar 6 personazhe, se cili personazh në të drejtën dhe në hisën e vetë, dhe do të flasim pikrisht për protestat, a janë ato të vjetra me të rinj, apo të rinj me të vjetër. Ky është dilema, kjo është dilema, ky është fokusi dhe prej kësaj shpresojmë të nxjerrim ato mesazhe se cili në mënyrën e vet. Unë jam Alfred Lela, ky është PolitikOn. Ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale live në Facebook dhe në YouTube gjithmonë në Radio Televizionin Ora. Kam të ftuar sonte zëvendëskryetaren e parlamentit, zonjën Vasilika Hysi. Nuk ju harrova emrin, po në fakt jam si deputete e Partisë Socialiste. Deputete e Partisë Socialiste. Më that se nuk keni 8 muaj që nuk vini në studio. Nuk vini studiove dhe faleminderit që u rikthyet në ekranin në studion time zonja Hysi. Gjoj malësia që vjen si I dhunuar nga forcat e rendit, apo jo, Gjoj? S'mpëlqen të pranoj, por po. Nuk pëlqen, po më ka ndodhur edhe mua që më mirë pranoj, e duhet pranuar herët avon. Arlind Qori, aktivist, pedagog? Më shumë aktivist I organizatës politike se pedagog. Më shumë aktivist. Por nuk është gjë e mirë për studentët e tu kjo, Arlind? Nuk është gjë e mirë, thua. Jo, në kuptimin që ata do thonë në duam të jesh pedagogu jonë full time. Unë I shlyej detyrimet e mia. Dhe aktivist part time. Ma kam I veçanti që unë japë mësim historinë e mendimit politiku, filozofët flasin për drejtësin bitë gjitha. Edhe unë nuk doja lejoja vetes që të flisja në klasë për drejtësin,
sikundër shumë kushe për kufizon atë, edhe mos bëj asnjë akt në jetën time për ta materializuar drejtësi ashtu sikundër mua më duket e arsyeshme. Okay. Kostana, Morava, Gazetare, këtu tek e shtëpisë, tek Ora, me një shkrim që mua më ka bërë përshtypje, që fliste për protestën dhe daljen e protestës ose portretizimin e protestës nga ata që ju quani djemt çunat e lagjeve, si më thën vegjëlia të rinj. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Basir Çollaku, gazetari i vjetër, njohës i këtyre paskuintave policoro gjyqësore, për shans ka vdekur sot ka ndruar jetë dhe John Le Carré, që është një autor i njohur i romaneve me spionazh dhe me polici. Dhe me të vërtetë. Edhe me të vërtetën, mirë se erdhe. Kam të ftuar një personazh që kemi rënë dakord ta quajmë derisa të vendosë ai ta zbuloj portretin e vet, ta quajmë protestuesi i panjohur. Ky do të jetë emri dhe prandaj është edhe portreti i tij mbuluar atje. Protestuesi i panjohur, mirë se erdhe derisa të bësh i njohur. Je një djalosh që ke marr pjesë intensivisht në protestat e zhvilluara këto ditë. Kam marr pjesë intensivisht në këto protesta dhe në shumë protesta të tjera që më janë dukur drejta, gjithashtu merrem dhe me çështje sociale. Okej. Okay. Është e rëndësishme të kemi sonte këtu për arsye se shumë prej nesh, përfshirë mua, e humbasim, flasim për ngjarje pjesë të cilave nuk jemi dhe zëri yt është edhe për të thënë, edhe prania jote për të thënë që për të sjell ngjarjet ashtu siç ka ndodhur në të vërtetë pa këto përthyerje tona. Nuk do ta filloj me zonjën Hysi, me deputeten Hysi siç do të ishte zakoni në raste të tjera, do ta filloj me dhunuarin. E di që pëlqen termi Joy. Dhunuar isha të njëjtën. Sot vi si kallëzues. Si kallëzues. Na kallëzo se ç'ndodhi shkurt, sepse nuk është hera e parë që përballesh me drita televizive dhe dritat e pyetjeve, po na rikujtoi edhe një herë atë që ndodhi dhe ku ishte e padrejta e aktit policor ndaj teje. Tani tim kupton edhe më mirë se të tjerë në panel apo publiku që na ndjek, ajo që ndodhi është që unë kam qenë në zonë 21-shit duke filmuar me celularin tim mobile, smart, dhe kam qenë në lidhje të vazhdueshme me redaksin, do më thënë. Është e vërtet që ndodhesha rastësisht atje, por duhet të sqarojmë që profesioni gazetarit, kolegët e kuptojnë, nuk ka orar, pra nuk shtrihet në kohë, po shtrihet në ngjarje. Sa kohë të zgjas ngjarja, aq punojmë edhe ne. Kështu që... Okej, është dhe momenti i ndalimit, pra kam qenë live, si që duket, kam qenë duke filmuar, në atë moment më vinë 5 ose 6 efektiv policie nga fënëshëja, nga renea, nuk e di, nuk mund të shquaj nga tronditja e momentit, dhe më thonë, i që celularin mos filmo. Tani, me që kanë pretendimin se nuk isha beç, kjo është e vërtet, nuk kam pse gjinje njëri. Nuk e ke patur beç. Nuk e kam patur, dhe si qytetari thjesht, unë nuk isha i rezikshëm, nuk më parandaluan nga kryerja e një vepre penale apo një fundërvajtje ligjore. Pra dhe si qytetari thjesht, dikush më thotë se cila dispozitë e legjislacionit shqiptar më ndalon mua që të filmoj. Tash së dyti, e vërtet që s'kisha beç, por nga të dyja videot, dëgjohet qartë, do të thonë, dhe ata që ishin në makinë dhe që filmuan dhe që i falenderoj, dëgjohet qartë që unë bërtas jam gazetar. Në këtë moment, cila është zgjidhja që ti të më marrësh me dhunë proporcionale, të më shoqërosh, apo të më pyesësh se ku punon, më nxirr një kartë identiteti, një mjet identifikues. Jam marrë me dhunë shproporcionale, jam dërguar brënda... Qërë dhe më thënë dhunë shproporcionale? Ju kanë tërheshur, të kanë goditur... Po si që të morën ty? Më qojnë deri në rajon. Në brëndësit rajonit, ndodhi dhe gjëja më flagrante. Një oficeri, kam thënë, po bën nga bim, thirin i mëndjes, a i është përgjigjur me i shuplak në fëtyrën e dja. Në rajon, në komisariat. Kam dëgjuar ca që thonë, nuk bën burri për një shuplak, nuk bëj për një shuplak. Më kanë ofenduar dhe nga familje, dhe më thënë që është denigrim i figurës, jo se më dhembi shuplaka apo ajo.
dhe jam dërguar në qelit e paraburgimit. Atje kam bërtitur me të madhe, me kartën e identitetit në dorë, që nga tensioni që po e mbaja më shtyrë dhe karta, dhe isa i erdhën mënd, më kanë zirë, më kanë futur në i dhomë ku ishin, kam përshtypjen drejtues të komisariatit, në nivel më të lartë, se efektiv dhe thjesht, atje jam përpjekur të bëjnë shok me mua, që nuk bëjnë dot, dhe më thënë sa kaloj kjo fazë. S'më kanë lejuar të drejtë një telefonate, kam dashur të bisedoj me familje në rrëth parë, me një avokat i kam kërkuar të bisedoj dhe me një pror të tyrin, që e kam thënë dhe e prorit vetë situatën, mi kanë mohuar, nuk kam ditur statusin tim, nëse isha i ndaluar, i shoqëruar, i arrestuar, i proceduar, kjo nuk më është bërë e ditur në asnjë moment, ose dikush më ka thënë që je, dikush më ka thënë që s'je. Celularin më kanë marë, tani, përderisa më kanë marrë celularin dhe thonë si e i proceduar apo i ndaluar, apo i arrestuar. Nuk më kanë kthyer dhe do të them perversiteti më i madh ishte kur më çoi në një dhomë tjetër në katë tret me një besojë zvënës drejtues i komisariatit, as nuk e di, s'më intereson fare kush është, që e mbante telefonin në tavolinën e zyrës ti, unë shikoja njerëzit që telefononën, mund të kem patur 50 telefonata, dhe i thoja më lërë të drejtën e telefonate, më thoshte do të amarësh kur dalësh jashtë, i thash kur dalë jashtë nuk të pyes ty sa telefonata bëj. Dhe më thënë shkeljet janë nga më flagrantët, si në aspektin moral, ligjor, që të them, dhe më thënë, një inatin më të madhë, nuk po e fshe, e kam atë buracakun që ka goditur, në, nuk e di... Në komisariat. Po, në komisariat. Dhe e di kush është ai? Nuk dua të flas për këtë. Jo, në kuptim, a e di për vete, pa nevojë për të na thënë neve. E di, por nuk do jap detaje. Unë dua që institucionet më rikthejnë besimin. Do i padisni. I kam paditur të shtunën, të premten, jo të shtunën, të kërkojnë ndjes, kam depozituar një kallëzim penal, do dorëzoj një padit civile, do ta ndjek në rrugë administrative dhe e gjithë kjo po bëhet falë mbështetjes Komitetit Helsingit, që i përshëndes dhe i falenderoj. Dhe hapi i fundit, në rast se nuk do të ketë asnjë zgjidhje këtu, do t'i drejtohemi dhe gjykatës europiane për drejtat e njeriut në Strasburg. Tani dhe diçka për shkak se kam patur shumë mbështetje nga miq dhe koleg, po dhe miq të rinj që nuk i njeh dhe më janë gjendur pranë. Ka një precedent nga gjykata europiane e drejtave të njeriut, është rasti Betkovic kundër Rusisë. Ka qenë një gazetar ukrainas, rasti i cilit është 90% i ngjashëm me timin, madje është më keq se imi. Personi ka marrë pjesë në vitin 2006 në një protest TG8-s, mos gaboj, nuk ka qenë aty me rekomandimin e televizionit apo medias ku punonte, është ndaluar për shkak se po bënte fotografi. Dhe në vitin 2018, pra, mbas sa vitesh i bie 12 kanë përshtypjen, është shpallur i pafajshëm nga gjykata europiane për drejtat themelore. Kështu që kjo është pak a shumë ajo që mund të them. Shiko, Gjoj, nga përvoja ime do të, s'do kaloj shumë kohë kur çështja të futet në ato kanalet e veta, do të fillojnë të... Jo, është futur se sot... Jo, do të fillojnë të kërkojnë të kërkojnë falje, si t'ja bëjmë, e tjera. Zonja Hysi, se ju jeni përfaqësuar... Fredit, them dhe një gjëtë fundit kërkojnë ndjes për ta mbyllur. Unë mendoj se efektivi po fshihet qëllimisht në policia. Sot, para dite, janë paraqitur në komisariatin numër 2, atje ku më rranë, me i pyetje shumë të thjeshtë, ka apo jo kamera në vendin ku unë jam goditur? Dhe me thënë, recepcionisti dhe recepcionistja e nderuar refuzojnë të me japë një përgjigje, mor zëtri, te koridori ku më ke goditur, ka kamera që të rridhe unë i qetë? Gjoj, si regull duhet i gjej prokuroria? Kamera sigurisht që janë prokuroria... E kuptoj procedurën, për policim, pse duhet më mbaj sekret, mua ka apo s'ka kamera? Ajo këndryshon historia jote nga imja, tani se duhet për... Jo për të ribërë personajsh, po më kanë trajtuar, mua më kanë trajtuar shumë mirë në komisariat. Unë, ajo që ti nuk duhet ju falesh në fakt, është që kur të kanë futur mirë në rrugë, së ka një orë, s'ke pas begje, tjere, ka shumë mirë, po kur të kanë futur në zyrat e shtetit, me robën e shtetë uniformën, të kanë goditur aty, ajo është, dhe këtë pyetje kam zonja Hysi, pse goditje një gazetar, pasi e kanë kuptuar që është një gazetar, se në rrugë ka qenë rëmuj, gaz, lotë sielës, kaos, dhe janë falen,
Po kur e çon në komisariat dhe e kupton se zotëria është dikush që është çdo ditë në ekran, domo duhet të jesh shumë i verbër të mos na njohësh për të mirë apo për të keq. Edhe për na një për të na urryer ose na një se na urren. Edhe mund Në fakt ju të dy keni këtë histori dhe un rastin tuaj e njoh, e di ndërsa rastin e Xhojit e dëgjova e mësova tashmë dhe po e ndiqja me vëmendje. Dhe po e besoj atë Ashtu si kurse e thot, në fakt, kushdo qoftë, jo vetëm një gazetar, por dhe një qytetar, nuk mund të goditet, nuk mund të përdoret as dhunë fizike, as psikologjike në komisariatet e policisë. Përveç rasteve, kur personi tenton të kundërshtoj e tjerë me ratë. Në falë, të përpes shurtimisht. Po të mos e kishin goditur, do e nëzirin videon. Se e kanë goditur, nuk e nëzirin. Me gjithatë, ajo që unë, doja theksoja, është që ka një procedim, ka filluar një procedim penal, dhe kjo është pozitive, dhe t'ja lëm organit prokuroris për ta provuar. Ndërko, vetë gazetari... Ka vetëm kalzim, sa kalzim. Dhe vendos prokurori... Ju keni bërë një kalzim, si pas procedurës është faza e verifikimeve, ngjarja ka ndodhur, në rast se ka ndodhur ashtu siç thoni se unë nuk mund ta paraqyqoj, nuk kam qenë dëshmitare. Ja, dhe një para publikut, nëse kam gënjur një fjalë, unë këtë mikrofon nuk e vem si gazetar. Jo, prandaj thash. Një fjalë. Jo, unë po ju them, ju besoj juve, po e marr ashtu si kurse thoni, është pozitive që ju keni kërkuar, keni bërë një kallëzim penal dhe që organi i prokurorisë po e verifikon dhe do ta hetoj. Nga ana tjetër, në ngjarje të tilla në protesta përdorimi i forcës ose i dhunës, se forca është e lishme në kur bëhet sipas zbatohet sipas ligjit, është e dënueshme, sidomos ndaj gazetarëve. Ajo që thatë ju zoti Lela, që një punojës policie duhet të njohë gazetarët, kjo nuk ndodh. Në përgjithësi punojësit e policisë nuk mund të dinë këdo çdo gazetar. Prandaj, për sa i përket ngjarjes në rrugë Mungesa e dokumentit dhe identifikimit. Ju mendoni se gjatë gjithë kohës shoqërimit policia nuk e ka marrë informacionin se kë ka... Nuk besoj. Ngjarje, dinamika e ngjarjeve në këtë situatë dhe ashtu sikur se thot edhe Joy që ka ndodhur tek 21 dhjetori kur ishin krijuar disa vatra tensioni dhe që policisti duhet të ishte në njëjtën kohë në disa vende, kjo është një arsye që do të thoshja unë që jo detyrimisht duhet punoj si policisti. Joy, se harrova një detaj shumë të fortë. Po. Ndjesë për këtën. Në komisariat mu deshqit bëja një deponim, më gupton? Dhe dëshmia unë diktoja dhe shkruan dhe personin fjallë, më gupton? Dhe aji shkruan dhe unë flisja duke me nduar që po shkruan dhe ato që thoja unë, logikisht, më gupton? Aji arton një deklarat me rrethana që favorizojnë policinë. Qëfar duhet të them me këtë? Pretendoj se komisariati ka qenë nën sulm, pra që të justifikoj kjo rëmuja që dolëm dhe morëm që shna dilte për para, kjo nuk vlenë, sepse unë kam video kur është goditur komisariati, e kam raportuar, dhe kam mesaj që them po fillojnë shoqërimet për para se unë di filmoja shoqërimet. Nga kjo periud kanë kaluar 20 minuta. Të imaginoj, së është përqeshë për të imaginoj të i duke sulmuar komisariat. Në fakt. Jo, jo, se është përpjekur tjepet sigurisht kusht flagrancën, më kupton? Të bëjmë një taksim se më ndërpretë tre herë. Po se do jemë vetëm gjusë morë. Jo, s'ka gjë. Se do jetë në pjesën e pare. Dakor, por e para, punoj si i policisë që ka pritur në komisariat, do marri një dëshmi dhe aji nuk mund të shkruaj qëfar dëshiron aji, sepse ajo dëshmi do ledzohet nga ju dhe do firmoset. Po pra, kam refuzuar 2 orë të firmos. Pjesën e parë të dëshmis, aji përshkruan, unë i nënshkruar i etjere tjere, bën generalitetin, bën përshkrimi. Pas taj thot, u pyet personi dhe fillon në ligjërat të drejt, ajo që thoni ju. E para. E dyta, komisariati nëmër 2, ne kemi parë live që u sulmua. Apo jo, të gjithje... 20 minuta për pa, 23 për që në korekt me logari mesajës. Në momentin që do spraset sulmi, do filloj pastaj shoqërimet, ndalimet ose arestimet nëse ka veprime. Dhe në këtë kuadër, nuk mund të paraqyqojmë policinë, për një gjë që ligji ia e lejon dhe e parashikon. Pra, kur qetësohet situata, pa tjetër do zbatohen të gjitha veprimet procedurale që parashikon. Kodi procedurës penale dhe ligji policisë së shtetit. Nëse është përdorur dhuna, shuplaka në komisariat, kjo është një ngjarje e rëndë.
Dhe unë jam me ju, atë që thatë ju, që në komisariate ka kamera, ka regjistrime, atë informacion nuk mund t'a japi as recepcionisti, as recepcionistja, sepse prokuroria ka regula se si i sekuestron pra kamera dhe se si i lexon. Ka një procedur të reguluar në kodin e procedurës penale. Po mund të më thonë nëse ka kamera apo jo. Unë jam dakord që ju keni të drejtë të informoheni, por pyetjen e keni bërë një personi që nuk është kompetent. Drejtorit të komisariatit. Që më ka thënë s'ka, dhe drejtori komisariat s'ka qenë punë atë ditë. Te sporteli kishte kamera, do më thënë, unë e kam pyetur, ka kamera në brëndësit komisariatit, da i thotë s'ka. Unë te sporteli pash një kamera dhe drejtori nuk e di ku jam goditur unë. Ku e di ai që s'ka? Mund të jem goditur edhe ke sporteli, më kupton? Këto janë çështje të provueshmërisë, prandaj do thoshja që ne duhet t'ia lëmë çështjen organit të prokurorisë. Ju keni bërë aman detyrën si një qytetar që e konsideroni veten viktimë dhe është e drejta juaj. Nga ana tjetër, jo, ne themi viktimë, nëse patjetër ligji në kodin e procedurës penale, nëse ndajush një ose një qytetar është përdorur dhunë dhe ju bëni një kallëzim, ju jeni personi dëmtuar që ne në termin në kod e kemi vënë tashmë viktimë. Unë prapë kam dilemën tek oficeri i policisë që godet jo një gazetar këdo në brënda në komisariat. E thash pra, kjo është ngjarje e rëndë. Shiko, kjo që thoni ju është shumë e drejtë. Kaosin, ai s'është në rrugë, është i mbrojtur. E para, nuk dim reagimet, pa dashur ta fyej, më faljoj që të frenxoj. Pa dashur, nuk e di se si ka reaguar. Nëse kundërshton një person, prandaj nuk po e paragjykoj. Nëse vepron, nëse nuk bindet, por në kohën që është i shoqëruar. Xhoi nuk është as i ndaluar, as i proceduar, po shoqërohet për verifikim. Dhe nëse kundërshton, qoftë në mjediset e komisariatit, ligji parashikon disa veprime që kryet. Unë, ju, asnjë nga ne nuk ka qenë dëshmitar, se neve nuk kemi parë ngjarjen se si është komunikimi. Jo, dhe si është komunikimi brenda në mjediset e komisariatit. Komunikimi verbal, gjua e veprimi, kundër veprimi. Prandaj, unë nuk flas dot. Por nëse gjuri ka gazetari në kapacitet e si njëri publik, sa i po fletën në kapacitet e si njëri publik dhe po e thot publikisht që jam goditur. Unë nuk mendoj që nxjerrin kamerat, mos mbesojnë mua. Unë nuk mendoj që imagjinon zonja Hysi sikur dinin pamjet. Nuk po flasin që nuk e besoj, por duke mos qenë pranishme nuk mund ta paraqyjoj. Prandaj unë nuk mund të marr orin as të prokurorit të çështjes. Do të t'ia lëm të jem dëshmitari. Çfarë do të thojë protestuesi panjohur? Gjithçka që thot Gjoj dhe e besoj sepse policia këto ditë ka faktuar qartësisht se çfarë shteti janë, se çfarë policisht na shërbejnë neve dhe ata nuk na shërbejnë neve. Ata i shërbejnë një propagande, ata i shërbejnë një kryepolici. Ti e goditur, ke gjëra të tilla për veten për të thënë apo ke parë disa protesta dhe kam qenë pjesëmarrës së protesta dhe ditën që unë isha në protest, u godit pa besisht gazetari jetar shef Andi Labuti, i cili u godit nga mbrapa, në një mënyrë të pa besë. Dhe ti isha aty? Dhe unë isha aty. Dhe për vilës kam qenë unë, a i cili e ka dërguar... Identifikoj gazetari, kishte një mjet identifikimi? Po, kishte një mjet identifikimi, dhe i cili po filmonte, dhe është goditor. Ashtu si që kanë dërëtër dhe me Gjojnë, ku e kanë fyër, ndërkohë që Gjoj ka qenë në fugonin e policisë dhe ndërkohë që Gjoj ka shkuar në komisariatin e policisë, në komisariatin numër 2, ku është mbajtur dhe Gjoj në vështas shumë në atë që tha se Gjoj fliste dhe ata shkruajnë tjetër gjë, sepse këto ditë po shohim se shumë fëmijë, të cilët janë marrë komisariat, po ju ndryshojnë dëshmitë. Dhe këtë e kanë thënë avokat. Jo me larkë së mbrëm, ka qenë Andrea Bregu, djali 19 vjeçar, i cili prej 2 ditësh kërkon të ndihmë mjekësore. Dhe policia, kjo policia dhe drejtëria policisë nuk e linte... Sa vjeç je? 17 vjeç. Të të bëj një pyetje, çfarë duan 16, 14, 15, 17 vjeçarët? Dua ta di këtë filozofinë e djemoshave të rinj, apo vajzave që dalin, po më shumë djem që dalin, sepse ka dhe një akuzë kundër jush nga qeveria, që paguën, kanë marrë kaq lekë, kanë nxjerrë meta, kanë nxjerrë... Nuk është fare vërtet, kjo është një propagandë e bërë nga Rilindja, si që ka ndodhë dhe me protesta tjera. Po pse dilin? Pse ke dalë ti dhe pse kanë dalë shokut të tu? Unë kam dalë për të kërkuar drejtësi për të ardhmën time, sepse unë do të rritëm këtu, në këtë vend, pretendoj të rritëm në këtë vend, jo të shkoj dhe të rritëm jashtë vendit.
Këtu pretendoj të rritë mund dhe të rritën dhe të fëmijët e mi në të ardhmen. Po, drejtësia do thoshte dikush, që mund t'je mund, mund t'je të zonja Hysi, po prokuroria po heton, polici vrasës, qëllues, i dyshuar që vrasës. Qëfar po hetojnë? Qëfar po hetojnë? Po heton për vrasës. Qështja Ardit Gjoklajt, i cili u vra në landfilën e Sharës, ku është hetimi? Ku janë fajtorët? Ku janë fajtorët Ardit Gjoklajt? Na thot zonja Hysi. Dhe zonja Hysi, dhe zonja Hysi na përgjigjet në përpjesën që përmendet për pjesën e dëshmisë që ka dhënë Gjoj, që kurse si nuk mund të shkruaj dëshmi tjetër. Dhe kjo ka ndodhur, kjo po ndodha shqiptare, dhe po shohim. Edhe një herë po e them, çdo person që merret dëshmon, para se të firmosi e lexon. Dhe nëse nuk është dakord me atë që shkruhet, nuk e firmos, refuzon. Do njerëzit po shantazhojnë. Lidhur po shantazhojnë fëmijët, po merret fëmijët. Unë kam qenë në kontakt të ditë me qendrën për mbrojtjen e fëmijëve, kam qenë në kontakt dhe vetë me Altin Azizajn, përfaqësuesin e CRCA-s, dhe ata po merren intensivisht me çështjet për fëmijët. Ku janë mohuar të drejtat e fëmijëve, ku janë thyer të drejtat e fëmijëve, ata fëmijë po shantazhojnë, nuk ja lanë as avokat që të takojnë fëmijët. Që ti mbrojnë ato fëmijë, nuk janë lënë prindrit që takojnë fëmijët e vetë. Pse nuk lihen? Pse nuk lihen? Atëre. Lind kjo pyetje që ka lidhur nga gjithë. Pse nuk lihen? Do të vim te kodi i drejtësisë penale të fëmijëve apo do të vim te ligji? Ju kërkojnë ndjes, do të ndihmuar ato fëmijë dhe nuk lihen. Ju kërkojnë ndjes, si duhet. Se lejoni ata të. Nga ligji që prindit të takoj fëmijën. Ja. Ku bazoni? Te ligji. Na thoni, jo na thoni cilinën bazoni. Të shpjegoj kodin e procedurës penale dhe kodin e drejtësisë penale të fëmijëve. Shpjegojini për publikun, shpjegojini për prindrit e atyre. Jam i detyruar të respektoj disa kode të tjera që janë penale në mënyrën e tyre, publicitet dhe kthehemi më njëherë pas 2 minutash për të vazhduar me bisedën ose debatin. Rikthehemi në pjesën e dytë të PolitikOn, jam me Vasilika Hysin, Arlind Shorin, Kostana Moravën, Basir Çollakun dhe protestuesin e Panjohur që ndoshta mund ta zbulojmë për pak, jam duke negociuar ende. Do doja, nëse mundet regjia të më ndihmoj jo me insertin, po të më ndihmoj me vendimin e qeverisë për një pension për të ndjerin Klodian Rasha ose më sakt për familjarët e tij. Nëse mund ta kemi simbolim sepse do doja komentin dhe fjala e rrethuar me të zeza atje thuhet që humbi jetën aksidentalisht. Dhe do doja komentin e zotit Çollaku dhe të zonjës Hysi. Çfarë ndodhi zoti Çollaku? Kaluam zoti Rama tha në dalin ose në deklaratën e parë që dora ishte e policit, por arma ishte e shtetit, dhe tani duket sikur arma, si më thënë, e kanë shkrejur forcat të spanjohës. Ka paladini i pistoletën dhe bënë gjëmë në për Tiran. A e qëfar, unë vjen mirë që kam nga qëndrimet e vetë me të mëzhërancës të që doj cilësuja profesionale, zogjës hysi, rrëth njërës, rrëth të primeve të disa rasët policisë. Po së është juristë ndoshta më shumë se politikane. Jo, unë kam ndjekur gjitha qëndrimet, për arsye punës diskutohet. Por ajo që shohë dhe kryeministri që ka kohë që merr rolin e padronit të drejtësisë dhe me ngjarje konkrete, unë jam pjesë e disa ngjarjeve të tilla, u thënë, unë mbi jetën aksidentalisht. Oficeri policisë pranon se ka bërë vrasje. Pra, autorin thotë kanë vrarë unë, kryeministri dhe thotë sillni familjen se duhet të kërkoj falje. Kjo është diçka e rëndë për një arsye tjetër. Kjo është një mesazh njëkohësisht për hetimin. Ajo që ka ndonë deri tani me hetimin është një dramë vete, pra një përpjekje për të vendosur gjëra, për të sajuar, për të gënyrë, për të baltosur vitimin. E keni fjallën për revolën që ishte ti, pas të ju gjithë në... Për problemet mendore, për tre njoftime të policisë që nuk njajnë me njëra tjetërën, të gjitha këto. Dhe edhe ajo që thotë Gjoj që kërkon kamera, unë e kam me rast personal me fushkruje. Del kryeministri dhe thotë, nuk ka gjë pamjen në kamera, se i kam parë unë, dhe di thotë vendimin gjykatës, në të cilën unë e kam, thot që në korrik, 22 korrik të vitit 2018, një shkarkes atmosferike, pra një rofe, ka rënë në postët e policisë fushkroj dhe ka dëmtuar një 16 kamera. Të gjitha shërbimet si në pritë. Si është ajo shpreja që nuk bie rofeja? Jo, gjëja shumë interesante, po të aveshim me detajet tjera.
Në të gjithë të dhënat e shërbimeve sinoptike, zyrtare, ushtarake, europiane, nuk kishte shija të ditë. Atë ditë ka qenë një kohë pare me temperaturë 25-35 gradë. Se si prodhohet kjo rufe, në këtë kushte të natyrës, unë është hera e parë që e gjej, ta regjistrojmë në Guinness. Prandaj them që kamrat do të shtuken nga ajo, siç janë zhdukur nga serviset dhe nga rrugica ku ka ndodhur ngjarja, nuk do të ketë kamra. Megjithëse unë për ngjarjen e shkruajtur vazhdoj të hulumtoj edhe pas 2 vitesh dhe do të rikthej ato pamje ku kanë qenë ato personale. Edhe kamera e Joyt po thua do digjet nga një qark i shkurtër. Absolutisht ka mbaruar punë kamera, nuk del kamera. Harrojeni. Tani prokuroria është në gjykimin tim, edhe me ngjarje tjetër. Për shqetësime të tilla që kanë ndjeshmëri të lartë publik, është mirë që të bëhet prezente dhe të thotë nga pesë gjëra. Se kush është akuza zyrtare, janë dy oficerë policie, të cilët gjatë përshkrimit të ngjarjes, qoftë oficeri i patrullës që ka qenë së bashku me autorin, edhe ai tjetri që na ka hedhur atë pistoletën, janë zhduar atë. Ku kanë përfunduar? Nuk ka asgjëra. Së paku duhet ishte i pezulluar deri në verifikim e rrethanave. Të rrim te kjo, të kalojmë pak dhe do doja që të pyesim dhe zonjën është porosi ky Vasili si ky vendim është një porosi për grup për ata që do të merren me çështjet. Edhe një vendim që fillon 7 ditë ka qenë gjallë kur merr të pension edhe viktimë. Është me 1 dhjetor fillon vendimi. Dhe ajo që më bën përshtypje të ky vendim ka të bëjë edhe në dijenin tim me vendimet e qeverisë, besoj kanë dakordsinë e gjithë kabinetit, të gjithë ministrave. Ministri i Brendshëm dhe apo ish apo zyrtarët që janë aty që në këtë kohë në karrik dhe ministri i drejtësisë, të cilët në detyrat që kanë, duhet të paktën të presin veprimet e varësve tyre apo të ministrisë së linjës që ndjekin, të kenë disa dokumenta, disa shkresa dhe pastaj të bëjnë dakord nëse kemi aksident apo kemi vrasje. Do të thotë që si ka pyetur njëri ata njerëz. Aty në qeveri të paktën. Ndoshta për ligje mund të jetë edhe kjo që është qeveria vendos të jap një pension për një familje në nevojë. Qeveria jep pension dhe kjo është një drejtë tjetër, është një histori më vete. Por një ministër drejtësie dhe ministri i brendshëm që bien dakord për një aksident, për një ngjarje, një javë të ndodhur të pahetuar, vetë marr vetëm një mas sigurie për një autor ende, unë më duket se askush nuk zonja Hysi çfarë juridikisht si juriste zonja Hysi çfarë lexoni te kjo se çfarë ka. Unë do i merrni atë që thati u zoti Lela. Qeveria, Këshilli i Ministrave ka të drejtë të japi një shpërblim, është një humbje jete, nuk është një humbje jete e një qytetari të thjeshtë nda një qytetari, por është e një punojësit policisë dhe është detyrimi i shtetit në këtë kuadër të përgjigjet. Hetimi, rrethanat, ngjarja se si ka ndodhur, është kompetencë e prokurorisë. Kush e përcakton masën e shpërblimit? Po mirë. Është vendimi i qeverisë. Është në vendim të qeverisë. Ka rregullat e ligjit sigurimeve thuhet, po shoqërore thuhet, merret pensioni i drejtohet gjykatës dhe shpërblimin e jep drejtësia. Këtë nuk flasim për dëm shpërblimin zoti Çollaku që jepet si nga gjykata, a? Ka ju e dini që edhe gjykata jep sigurisht. Kjo është pjesa që jep qeveria. Dhe kjo është shprehje e asaj përgjegjshmërie. E para pranuar më parë. Çfarë lutem, ndjes. Çfarë ka dashur kryeministri të shkoj 2 ditë rresh në banesën e viktimës? Edhe dje ka qenë, përveç ditës së parë. Për çfarë syë? Të me një veca të njohur, të afër, ç'është ky trysni pushteti do i them unë? Bëri herën e parë na njoftoi publikisht se isha në banesë. Foto po, kam edhe foto të trupërorëve të banesës ditën e dieshme rreth orës 2:14. Të trupërorëve të zotit Rama. Ndërsa kryeministri ka qenë me një pushtetar lokal këtu në Tiranë, i shoqëruar dhe ka shkuar në banesën e të ndjerit. E gjitha kjo është, na e tregon ky vendim, arsyen përse kanë qenë. Unë do doja të bënim, se zdoja, nuk do doja të flisja vetëm unë në këtë emision, se jemi shumë, jemi 6 veta, po me qënë se mu drejtuat, po e them. Problemet e etimit, kompetencën e etimit e kanë organet e prokurorisë dhe ato janë organe që nuk kanë lidhje. Zonja Hysi, ju ndërpres, terminologji në një vendim qeverie, ka qeveria ma, dhe qeveria duhet të jetë e saktë ose e vërtetë me termat e saj të mëparshëm pakën, sepse edhe një herë zoti Rama tha, dora ishte policit, arma e shtetit. Tani arma e shtetit. Kjo që është vendim qeverisë. Ku ti referohet kryeministri që thotë aksident? Çfarë baze, çfarë provash ka që ai e zyrtarizon se ky është kryer zyrtar? Juve thatë që me këtë vendim paraqyqohet çështja, po ju them që organi prokurorisë e thon ja ta mbaroj. Aftësi profesionale ju bën ta kapërcen një detaj shumë interesant. Jo, jo, ne mund të shohim shumë mirë bazën ligjore në cilat raste jep qeveria akordon jo pension. Sipas jush, kujt i referohet kryeministri që thotë është aksident? Çfarë provash ka? Çfarë fakte ka?
provat nuk i ka kryeministri, si keni as ju, si kam as unë në këtë studio. Provat janë në dosi e... Unë nuk bëj vendim e qeverisë. Kryeministri i thot aksident. Më bindni ju mua, çfarë provash kanë në dispozicion? Kreu qeverisë, që na menjen. As ju dhe as unë nuk i kemi provat, sepse çështja është në etik. Ka? Dhe as kryeministri nuk i ka, nuk i ka. Çështja është në fakt të mbaroj. Çështja është në etik dhe është prokuroria e cila e thon dhe kryeministri i etimin. E para, pse nuk pret kryeministri i etimin? Se kryeministri vajti në banesë. Pse nuk pret etimin? Shprehje e qytetarisë. Për herë të dytë? Pa tjetër ngushullon, është ndjes. Për herë të dytë? Dhe, më falë ta them, është ndjes dhe është mëse normale, është njërzore, të shkosh të ngushullosh për humbjen e një jete të papajshme. Mos haroni, e thash më falë, ka haruar të ngushulloj ditën e parë? Më falë, që jeta e këtij të riut është marrë nga një punojës i policisë, i cili duhet të veprojë në bazë të rregullave si do themi të vërtetat apo do mbulojmë të vërtetat e përdorimit të do themi të vërtetat të zjarrit. Ju po thoni që kryeministri nuk i ka provat. Pse deklaron kryeministri me një vendim qeverie e folura leksikore është tjetër histori. Kjo është aksident. Nuk e ka thonë as policia, as prokuroria dhe thot kryeministri një vendim qeverie. Mua më duket shqetësuese kjo. Nuk e di për ju. Un kam një pyetje për Kostanën dhe do të përfshij Kostanën dhe Arlindin se ju kërkoj ndjes po. Kostana, ky terminologjia e përdor, e quajtur aksidentale, a mendoni nga një organ i lartë në Shqipëri, si qeveria, ekzekutivi, a mendoni se e ndikon punën e prokurorisë tani? Është edhe kjo. Unë do doja të bëja një pyetje zonjës Hysi, si juriste, nëse është korrekte si terminologjia, mund të pranohet, duke qenë se hetimet janë, çështja është ende në hetim, dhe me qenë se provat i ka vetëm prokuroria, a është korrekte edhe nga ana gjuhësore, edhe nga ana e terminologjisë juridike, që të përdorim pikërisht këtë definicion, pra të të... Duhet të shohim ligjin për sigurime shoqërore, në cilat raste dhe çfarë terminologjie përdor ligji. Unë ligjin nuk e kam, ndoshta në kohën e reklamave ta hap. Dhe mund të jetë një mund t'ia lëm ligjit të faktin që qeveria me vendime për të thënë të jetë si aksident. Duhet parë baza ligjore, unë tani jam njohur me vendimin, domethënë nuk e nga ju, nuk kam pas informacion para se të hyja në studio. Por kjo është duhet... në fakt një vendim që ka dalur në datë, është marrë në datën 11, po është mbajtur i fshehur, nuk e di arsyen pse. Jo, vendimet e qeverisë nuk janë të fshehura, vendimet e qeverisë pak nga gazetarët të cilët po, të paktën gazetarët kanë akses ndoshta edhe pak përpara se ato të publikohen fletoren zyrtare, kështu që ato nuk e di se çfarë se kjo tregon që qeveria është transparente dhe ju arrini të merrni informacion që qeveria u mor vetëm pasi dolën fletoren. Pasi shkoi Arlindi në banesën e tij. Kjo gjuhë, ky vendim i qeverisë, punën e prokurorisë, a çon një sinjal që çështja duhet shkojë drejt kësaj, se nuk është mua më duket sikur ne do të merrim me hënën. Si jemi duke u marrë me gjën e duhur që na dal përpara hënës. Se mendoj që në një vend si Shqipëria ku qeveria, posaçërisht zoti Rama, de facto i ka kombluar gjitha pushtetet, s'ka nevojë për një gjë kaq të rafinuar që do dukej si thua si ndodhi në këto vendet me demokraci të thellë. Është para rafinuar në fakt, merr vendimin që është aksidental. Ja ta mbaroj. Do të thotë në një vend si Shqipëria, qeveria ka dorë, u kanë frikë se do ta bëj, që ta ndikoj drejt për drejt prokurorinë nëpërmjet celularit apo nëpërmjet sekserve. Kështu po duket sikur po harxojmë më shumë kohë se ç'duhet për këtë gjë. Në vend që të merri me vrasjen, me dhunën policore, që është frym. Pak më parë gazetari Malcia dëshmoi dhunën që është ushtruar ndaj tij në komisariat. Unë e di vetë të paktën një rast në vitin 2015, ku aktivistët e lëvizjes për universitetin spërkatën këmishën e zotit Rama me vezë, dhe atë janë rrahur jo vetëm në oborrën e fakultetit, por njëra nga aktivistët, vajzë, as 20 vjeç, është goditur me grusht brenda korridoreve të komisariatit. Kështu që e di, prandaj edhe e besoj gazetarin. Ashtu si mund të e di vetë, kur kam përfunduar disa herë në polici si pjesëmarrës e organizator në tubime paqësore, por të paligjshme, kam hasur le të themi në presionin e oficerëve aty për të nënshkruar deklarata që unë doja ti nënshkruaja. Këtë gjë e di. Dhe kjo është frym që vjen nga lart, që nuk është thjesht çështje një polici si thua të çmendur, të lajfitur, apo një polici X që është partia. Kjo është një frym, zonja Hysi, ndoshta do të thoshte e shkarkuam ministrin e
që vjen nga lartë. Në një vend si Shqipëria, po them edhe një herë, me prirje autoritariste, ku autoritarizëm do të thotë ta përqendrosh pushtetin jo te drejtori policisë, jo te ministri brendshëm, por te kryeministri, se ky është gjysmë vendi sultanor edhe për sa I përket, si thua, origjinës së ose le të themi historisë më pashme të Shqipërisë, në këtë vend përgjegjësia, mendoj unë, mbahet dhe duhet të mbahet nga kryeministri, nga zoti Rama. Po a them po ashtu prej përvojës. Në Shqipërinë e sotme, jo thjesht muajve të fundit të pandemisë, por të viteve të fundit, është pothuajse e pamundur të organizosh një protest paqësore pa ta ndërprerë policia dhunshëm, ose në rastin më të mirë, pa marrë çështje penale të hapura dhe pa u gjobitur apo dënuar me punë në komunitet. Po ju tregoj një rast. Në vitin e largët 2014, ne tentuam të organizojmë dhe organizuam fakt një protest studentore kundër asaj që ishte projekt ligji I arsimit të lartë. Vajtëm në drejtorin e policisë, sipas të gjitha rregullave kërkuam leje kështu me radhë, na doli zyrtari aty dhe na tha, "Jo, ju nuk do protestoni tek trotuari përballë kryeministrisë edhe 10 metra në rrugë, sepse në atë orë, në atë rrugë do kaloj një delegacion se bëj një kongres pritërinj, që do shkojë nga hoteli në vendin ku do bëhet konferenca. Kështu që ju shkoni protestoni në pyll po doni." Po ju them që kjo është frymë. Dhe në rastin e pamundsojmë protestën paqësore dhe e shoqërojmë këtë dhe me një dhunë policore që nis nga shitësi rrugës e përfundon tek adoleshenti që rritet cepi I lagjes, nuk është për të çuditur pastaj që këta të rinj, kur ju vjen shpirti I majthundës, kur shohin dhe I bashkëmoshatar tyre të varë nga policia, të marrin gurin. Dhe kur gurin e merr një njeri, na thot Emma Goldman, një anarkist amerikane, kur gurin e merr dhe një njeri dhe thyen një xham, është keqbërës, është kriminal. Kur gurin e marrin mira vet, edhe thyen xhama, këtu I përpara një çështje politike, një revolucion, një lloj kryengritje. Dhe ne duhet ta trajtojmë në terma politik dhe shoqëror atë që ndodh, këtë që po ndodh, jo në terma të kodit penal. Çfarë shkele ti e çfarë shkela unë e do vi policia. Sepse po the diçka. Sot që unë jam dakord me këtë që thoni ju, nuk I kundërshtoj, megjithatë edhe fryma proteste dhe protestat kanë ndodhur, por nuk kanë prodhuar diçka, dhe ajo diçka e që duhej të prodhohej ishte që ai termit mos ishte në atë letër. Lila, këto protestat mund prodhojnë dhe duhet prodhojnë shumë çka. Patjetër, kanë ndodhur. Ju jap të drejtë që ai term është skandaloz. Ty po them që ka gjëra shumë skandaloze. Sjella institucionale, do të vijmë dakord për këtë gjë. Sjella institucionale është dhe prandaj po them që kur kemi një fenomen, dialog me zotin Qori, mund ta ndërpresësh. Jo, nuk dua ta ndërpres. Ne duhet le të themi, ne duhet ta gjykojmë politikisht, sepse sigurisht asnjëri nga ne nuk ka qejf që të thyet një xham apo të goditet një mur. Un prekem fa kur goditet një polic pa skafander, sepse thema ishtë njëri mbi të gjitha. A ishtë njëri mbi të gjitha. Po nga nga tjetër, të thyesh një gjam, është ku e ku më e letë, bje fjalla se të ngresh një palat, një përbindër, shprej betoni, ku? Po ju marrë një rast, e ishtë parku autobusve. E keni parë tani, ka qënë lulishtë ajo, ka qënë parë për qytetarë. Kjo 5 betoni? Është dërtuar, ku diu, 4, 5, 6 palate. Po ku shë ka dhe në Ma thoni, ju kushe ka dhe në legë, unë kam qenë asë në protest, dhe më kam drejtë në zbarë. Më dole të sisin, unë kam qenë atë protest, fill pas gjerjeve të 2017-ës, më kanë marrë për letë, më kanë futur, shokët e mirë, e kanë godit. Për e shikoni, palate të hyrja e parkut liqenit, a I që fundërtoj, një palatë aty. Palati mbrapa, ku di unë, hotelit, si quen. Zoti Lela, po të një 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 të Shpreha që përdori Zoti Qori që thotë kjo është një frym, kjo është një akuzë shumë e rëndë që I bëhet policisë shtetit. Dhe më lejoni, nuk do doja dhe nuk dua të bëj avokatin e policisë, por unë jam këtu... Zonja Hysi, tani të sonte ju kishit pas 8 muaj që shkua në një studio, falenderoj që erdhë, po sonte kishit 2 gazetarë dhe një aktivist, dhe më thënë vetëm në një natë kishit 3 vetë të dhunuar nga policia. Këtë do them, prandaj do them. Policia, më falë, policia, jam dakord dhe do mjepni dhe besoj do të drejt. Policia shtetit nuk është 100% ajo polici që ka performancën që ne do donim. Pra, në çdo trup policore, në kudo në çdo vënd,
edhe në midis gazetarve, edhe politikanëve, dhe juristëve, dhe profesionistëve, ka njerëz që nuk performojnë, nuk veprojnë konform ligjit. Por kjo nuk na jep ne mundësi që ai punoj si policist në rast se ka ndodhur gjaja që tha Joy, nëse janë ndëshkuar përsëritur, më fal. Të thuhet që kjo është një frym. Nëse marrim policinë e shtetit sot, ajo përbëhet nga një armat rreth 12,000 burra dhe gra, të cilët nuk janë të ardhur nga rruga. Pjesa më e madhe, ju e dini që unë vi, sikur se edhe zoti Qori nga universiteti. Pjesë studentë të mirë të fakulteteve, ku zoti Qori jep mësim, ose unë të fakultetit drejtësisë, studentë ekselencës, ka disa vite, rreth 7 vite që promovohen për të bërë punojnës policie. Dhe kjo është një vlerë, pra kemi thyer një tabu që dje me vajzat të reja, me gjithë e ka një arsim. Rekrutimet janë probleme, dhe nuk është tërësisht. Edhe kjo, ja do flasim. Dhe nuk një sekundë dhe japë merë. Më fali. Se do të pra, zbulojmë tani. Pra, që kanë baruar drejtësi, shkenca sociale. A mund ndimoj me një transishme? Po ja ta mbaroj dhe do ju them. Sepse, e para, e do ta, ju ta për mënyrën se si janë rekrutuar. Rekrutimi tyre bëhet me konkurs, ku e dini që, në, më falë, por në rast se ju nuk bën soni dhe pa mekan, edhe i citati, e të tjerë. Unë e besoj emrat e konkret, i besoj të rrejnë, i besoj të kërë. Në flasë me mision të shumë të stojnë policinë. Në futi zoti Qori në të pasë shkët. Jo, më falë të ti lejta. Në devijë e zoti Qori në futi në i temë. Në sot duhet respektojmë gjdo punojës policie dhe punojës e policie të ndershëm, sepse edhe ata nuk janë prindër, janë të ndershëm, nuk kemi asgjë kundërshtuar. Por juve se nuk i jo, edhe unë qytetar jam në këtë vend jetoj. Nuk i dalloj dot të ndershmit dhe unë ndoshta jo fizikisht, po kam qenë vetë në dhunën verbale të policisë shtetit. Për çfarë për shembull? Sepse një qen i ngordhur, madje kam vënë drejtorin e policisë në djeni, një qen i ngordhur kishte mbetur në autostradën Tiranë-Elbasan dhe unë duhet ta devijoja ose do të përplasesha me qenin. Ja, më ka ndaluar policia pse kam devijuar qenin, ndërkohë policia patrulla ishte aty, dhe nuk lajmëronte asnjë institucion përkatës që të vinte ta hiqte qenin, dhe mënyra, arroganca, një mungesë jo vetëm edukate, por një arrogancë në mënyrën se si i drejtohet qytetarit. Një qytetari që ishte përpara një aksidenti të mundshëm, përpara qenit të ngordhur në rrugë, ndërkohë ndodhesha në makinë me prindrit e mi të moshuar, me djalin tim të vogël edhe me bashkëshortin tim. Zonja Morava, pa, juve me një, duke është një, më fal, kjo është një ngjarje krejtësisht banale, që, më fal, të lutem ta çoj deri në fund çfarë dua, të them ju lutem. Kjo është një ngjarje krejtësisht banale dhe krejtësisht e parëndësishme krahas atyre që ndodhin sot në rajone. Nuk kemi fatkeqësisht kamera, nuk kemi fatkeqësisht prova të provojmë se si dhunohen të rinj që janë aty, por un kam dhe plotsoj plotësisht dëshminë e kolegut tim Joy Malsia, i cili u largua tani nga studio, që thotë më kanë goditur brenda rajonit. Më fal, për çfarë arsye një person, një individi neutralizuar, i cili gjendet brenda ambienteve të policisë, goditet. Por çfarë preket? Se ju dëgjova pak më përpara në momentin që ishte Joy, që ju disi u mundua ta justifikonit, po, sepse ndoshta ju mund të jeni sjell ashtu apo kështu. Jo, nuk më fal, ai po nuk e dim that ju se çfarë rezistence keni bërë ju në momentin që ishit në. Jo, nuk e thash atë. Unë sa shohim transmetimin e këtij emisioni, përdoret forca, jo dhuna, dhuna është e dënueshme në çdo kohë. Bëj çik dallimin e gjuhës. Forca është jo për gjojë. Çdo gjë është dhunë verbale apo fizike, nuk ka ndonjë. Raste të tilla që përmendni ju, nuk mund të etiketojnë dhe të është fryma e policisë. Jo, nuk mund të etiketojnë të justifikojnë tani kjo gjë e policisë. Zonja Rasti, ka instrumenta selektimi administrativ, tregon pikërisht këtë, që policia e shtetit është një polici e cila në momentet që ka mundësi të dhunon, nëse je një individ që nuk mund të mbrohesh. Zonja Morava, këtë e tregon protesta sot, dje dhe të gjitha ditët e kaluara. Nëse ne, më falë të lutem, nëse ne do vazhdojmë të bëjmë retorika të tilla, duke përsëritur çdo ditë në çdo studio televizive të njëjtët njerëz, që thonë të njëjtat gjëra, nuk është problemi i protestës dhe joni. Kjo protestë thjesht do amplifikohet për faktin se ju nuk kuptoni çfarë ndodh. Problemi është që ju duhet ndaloni pikërisht të diskurs bosh politik që vazhdon për 20 vitesh, që dalin të njëjtët persona, që thonë të njëjtën gjë, që përsërisin pafundësisht të njëjtin dialog politik, të njëjtin komunikim publik dhe nuk i flasin qytetarit, e kanë me të gjithë.
me të gjithë personat që dalin dhe mbrojnë institucionin e policisë shtetit apo prokurorisë. Po të shpjegoj ligjin, po të shpjegoj ligjin. Po patjetër un jam juriste dhe jam me fushës, jam me pikërisht kësaj fushë për cilën ju po flisni. Diskurs politik që mbulohet me shpjegimin e ligjit, un personalisht mendoj po të isha në shtëpi tani do e fikja televizorin, nuk më intereson fare. Ju bëj një pyetje, do më lejosh të marr, ju bëj një pyetje. Nëse një gazetar nuk është profesionist dhe boton një lajm trem, të gjithë gazetarët do etiketohen të pa si shpifës, është ima për gazetari i Kazani, në premini, në tri studio, dhe ju besoj përgjigjen e kësaj pyetje dini, mos ma bëni mua, apo janë kësaj ministri. Nëse e bësë kështu që, një bashkë, ta mbaro, nëse e bësë kështu që, shumë keq, do me thënë që vazhdohet këtë diskutim dhe fshinim bas termave teknika, po bas diskutimeve teknike, jo po ligjit. Ne kemi të rinja të që po dhënohet të rinë në për rajonë. Një fjalli se duhet shkojnë në Çfarë duhet bëjmë më mirë policia? Çfarë nuk funksionon? Ose vendosim ne ato çfarë duhet bëjë policia? Patjetër që vendosim ne. Jo ne mund ta bëjmë gazetare me reportazh vetëm opinion, ju informoni njëri. Dhe nuk mund patjetër. Media është pushteti 4, nëse nuk jeni në gjendje ta bëni ju pushtetin e 4, e pa diskutim tjetër të medias. U bë VJETRA atë si protesta e lartë, më pas folja dhe u shën teatri në mënyrë. Me ka ndodhur një ngjarje? Me të përgjigjem më pak. Me ka ndodhur një ngjarje dhe një oficer policie ka bërë një vrasje. Ju sopaku. A jeni informuar ky oficer policie që ka kryer këtë ngjarje? Si është rekrutuar? Përgjigja vjen, përgjigja vjen pjesën e tretë. Kalojmë në publicitet, jam i detyruar ta ndërpres edhe pse do doja ta vazhdoj pse. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi në pjesën, jemi në pjesën e tretë, politikon, unë jam Alfredela, kam ftuar Vasilika Hysin, Arlind Qorin, Basir Çollakun, Kostana Moravën dhe protestuesin e panjohur, të cilët do të jap fjalën tani dhe do ta zbulojmë portretin e tij dhe emrin e tij. Regjia nëse më ndihmon, kemi Gjergj Prengën. Gjergj Prenga, 17 vjeç, student për çfarë? Për web designer. Për web designer, të cilin në Universitetin Publik? Jam në cikël i mesëm. Cikël i mesëm. Okej, urime suksese me shkollën dhe keni dalë gjitha këto ditë, keni qenë në protesta? Kam qenë gjitha këto ditë në protesta, jo vetëm këto protesta, por që kam mbështetur çdo kaos së drejtë dhe deshtat ngel pak pjesa... Ke vrasja aksidentale. Që nuk është si pas teje? Që sërë si pas meje, por jo vetëm si pas meje, por shprej të ashtiqare që nuk është dhe në optikën të ime si një aktivist, i angazhum dhe në qeshe sociale, gjithashtu kam qenë dhe në familjen e djalit, gjithashtu duhet komentoj pak dhe pjesën ku ka shkuar kryeministri Rama dy ditë që ka shkuar tek familja të ndjerit Rasha, dhe si pas meje, në optikën time, kryeministri thjesht po mundohet që ta blej familjen e djalit. Dhe me pensionin që u lidh. Mos është pak e rëndë kjo për ta thënë? Jo, s'është fare e rëndë. Sepse është gjë që normale që e bëjnë këta. Është gjë normale që e bën këtë qeveri. Dhe do të flas pak edhe për pjesën e policisë. Jo, u merra kosa për familjen e të ndjerit, jo për qeverinë, më kupton drejt. Jo, familja të ndjerit doli dhe tha që protestat nuk duhet të jenë paqësorë, tha, dhe të mos përdoret dhunë në emër të Klodianit. Tash më kaosa. Fjalën për letrën. Po, për letrën. Letrën që qarkullojnë në media. Tash kaosa për Klodianin nuk është vetëm Klodianit. Në vend të Klodianit atë natë mund kisha qenë unë, mund kishte qenë ti, mund kishte qenë gjithë se cili për atyre që na ndjekin në televizion. Dhe do me thënë dhe unë kër ishtë atë protesta natë në e parë, të ksheshi Skënderbej, policia që zonja Hysi na thot që është një polici e mirë, mund të themi që policia na ka rrethuar atë natë në sheshin Skënderbej, të gjithë neve që kisha bashkëmoshatarë këmi që ishin edhe me mosh më të vogël se unë, e na kanë rrethuar nga gjitha cepet e shirës Skënderbej dhe na kanë mbuluar me gaz lëcielës. Ka patur dhe në gjendje të fikti, kja shku deri në fund të rrugës e Durësit, ku shkohet pranë zonë Zogut Zi, ku ishte era e gazit lëcielës. Shela, kemi atë pamjen, të lutëm regjia, atë pamjen ku i hedhën gaz lëcielës një çifti në një cep rrugë që s'kishte fare lidhje me. Nëse kemi, na trego, po më falë. Pra, neve jetojmë në një vend me një pushtet autokrat, ku janë të kapura gjitha pushtetet. Ku, si që tash dhe pjesën e parë ku ishte Gjoj Malësia, ku dhe unë trajnohem për gazetari, dhe në këtë vend se ndjej fare vetën gazetar, përsa ko do të kemi këtë pushtet.
sepse gazetaria po cënohet, fjala lirë po cënohet. Kam një pyetje, Gjergj. A ka pas një strategji tuaj, ose si ndodhi kjo strategjia? Ja, edhe të lutem edhe Ishela dhe dua ta komentoj. Ja shikojeni këto pamjet, po janë një çift që janë në Muslimshyr, kam përshtypjen që po rrin po nxojmë Muslimshyr afër një dyqane dhe shiko polici kalon, ja shiko. Janë një çift i ri dhe ju a hedh në fytyrë. Pa shiko. Po i lutem zëri. Është pa, e qartë. Domethënë është duket qartë. Skandaloze. Skandaloze do të thënë nga ana e kësaj policie. Dhe do të theksoj edhe diçka. Kam qenë nga rruga dorse do të thënë që na hollin nga Zlocjellës, okay, pastaj kemi shkuar e jemi drejtuar tek drejtoria e policisë. Dhe aty pranë është një vend plot me biznese, me kafe, dhe aty ka patur dhe njerëz jashta në për lokale, në ambient të jashtme. Dhe na kanë hedhur gaz Zlocjellës, është mbuluar gjithë zona nga gazi Zlocjellës. Dhe do të thënë, si ka mundësi, okej, ne që ishim protestues, mund të bënë akta se për mua është një akt terrorist, nga ana e policisë. Sepse kishtë, do të thënë, ka patur fëmijë që janë shtrirë për tokë, në për rrugët e lagjes. I kemi parë, ja, dhe keni atë empatin tonë, sigurisht, se ju keni dalë dhe tani në nga ngrotësia studive nuk mund të smunt ju gjykojmë. Për 19-vjeçarin, Andrea Bregu, që nuk lejojnë avokatin Gogjaj, sepse ishte avokati Altin Gogjaj, i nderuari, që shkoj të komisariati nr. 2 i policisë dhe nuk jep të kush përgjigje, se lejon të kush sytë e brenda, dhe pse ishte caktuar avokat i djali dhe kishte kërkuar djali, pastaj nga aty kanë vajtur tek drejtoria policisë në Muslimshyr, dhe aty avokati Gogjaj nuk është lejuar që të hyjë brenda. Na thojë zonja, ku bazohet? Dhe na thojë zonja, ku bazohet, në cilin ligj bazohet, që prindrit të mos informohet se kanë fëmijët e tyre. Ekziston kjo, zonja Hysi, shqetësimi? Rastin konkret unë nuk e di. Jo, është një detyrë morale që prindrit të informohet. Jo, personi nuk është 19-vjeçari, është madhor, nuk është fëmijë. Jo, të tjerë. Jo, të tjerë, të tjerë, të tjerë, të tjerë, të tjerë, të tjerë. Jo, a i është djali i një nane dhe i një babe. Dhe për prindrit a i është fëmijë. Për prindrit a i është fëmijë. Po pra, juve keni për detyrë dhe sigurisht se që një ashtë përvajtësuse këtu, që të jep një llogari për ata prindër që presin fëmijët në shtëpi. Mund të jep llogari për policinë? Për policinë, jo, të na jep një ku bazohet policia në formë e gjerë. Si përfajtësuse si përfajtësuse e shtetit. Një gjë që duhet kuptuar është që policia e shtetit nuk i përket shumicës apo pakicës. Ky është një gabim i madh. Punojës të policisë, është kjo shumicë në pushtet, është policia e shtetit, është policia e shtetit, është policia e shtetit. Zonja Hysi, e vlerësoj shumë. Në respekt të Gjergji dhe të moshës Gjergji dhe të vrullit që ka Gjergji, doja të jap një përgjigje, pra të jap një përgjigje, lidhur me të drejtën. Çdo person që shoqërohet, që ndalohet, ose arestohet në flagrancë, ka të drejt të informoj familjarët për vëndin ku ndodhet. Ja informuar, ja informuar. Tani, a më the, pra, ligji thotë që personit i jepet mundësia të njoftoj se ku është. E dyta, ka të drejt të zgjedhi një avokat. Gjithashtu ka të drejt nëse nuk ka mundësi të zgjedhi avokat, të kërkoj të mos flasë të hesht, dhe deri sa të vi avokat. Në rastin konkret që ju thoni, unë nuk flasë dot. Por, me qënë se ju e bëtë rastin që do thoshe ashtë denoncim publik, organet që jetojnë kanë të drejt, qoftë organet e hetimit brëndshëm administrativ në policinë e shtetit, qoftë avokati i popullit, qoftë komiteti shqiptar i Helsinkit, qoftë prokuroria, ka të drejt për të hetuar të gjitha të veprime. Zbatuar ligji, kjo është ligji në morën vesh. Ligji ka dalë është i qarë që nuk është zbatuar. Është i qarë. Zoti Lela, ju lutëm lejoni ta pyet zonjen dhe për pjesën e shërbimit shëndetësor që nuk i është dhënë, jo vetëm atij djali, për shumë protestuesve të tjerë, të cilët janë dhunuar një mënyrë makabër. Gjergj, do ta pyesni zonjen dhe zonja do t'ju kam përshtypjen që do të thojë ligjin. Ligji, jo, nuk në intereson thjesht ligji, në intereson detyra morale e njëri tjetrit. Pse djalit nuk i është dhënë, është vetëm 19 vjeç, apo po presim neve që krijohet një viktimë dy, është detyrim ligjor, mbështetja, dhënia e ligjit. Gjergj, dashur, e rëndësishme është që zëri yt u dëgjua, shqetësimet i solle, i bëre publikisht.
ftuam dhe përfaqësuesen e qeverisë dhe ju përfaqësuesin e vegjilisë. Ja, u thash pra kujdesi për vegjilisë. Ju ata që ligji thot këtë këtë këtë, por nuk u ndal tek rastet specifike. Pse nuk jesh dhën? Po, Basir, po. Prandaj të thash, ndohet dhe ka masa. Por ata që nuk e kanë mësuar. Ka Basiri një gjë, Basiri do të futet tek një element që jo interesante. Basiri, është interesante ajo që tha për blerjen, apo ndodh kjo, a duket sikur ai tekst aty ka të bëjë me një blerje dhe kush po blen këtë apo blerje. Kam qenë vetëm që kam publikuar lajmin e vizitës dytë kryeministrit, kam edhe fotografitë të truprorëve dhe të mjeteve të kryeministrit. Dhe nuk është se doli kund, më the. Po, mjaft kushëm, por shoqëtoun, vetëm mua ndjekën 5000 vet, pastaj besoj shpërndar. Ka diçka shumë interesante që mua më çon në këtë adresë, në këtë hulli. Ligji 7703, të cilët i referohet vendimi i Këshillit të Ministrave për sigurimin shoqërore, ka një nën 5 fraksion 1A, që është ndryshuar pas tërmetit të vitit të shkuar me 30 nëntor të 2019. Para dy ditësh, në këtë ligj është ndërhyrë sërish me aktin normativ numër 33 dhe është shtuar një nën tjetër 5 fraksion 1B. Si emergjencë. Ky që i ka dhënë... Po. Ky që i ka dhënë trajtimin financiar, Klodian Rashës, të ndirit, le të themi familjes. Akt normativ 33 në vendimin, pra VKM-ja 1007-2020. Ky ka shërbuar për të bërë të ndryshim dhe për të shtuar të këtë. E kolegu Shella ka publikuar, ka lagasirë të informacion. Për të mos shini nga unë, shini nga zonja Hysi. Jo, do është duke klikuar vetë. Do është duke informuar vetë. Jo, unë kam përpligjë dhe po shikoj ligjin. Jo, kjo ka ndodhur dhe kjo është në publikime që ju mund të aksesoni. E pash... Përveç kësaj, duhet shtojë diçka tjetër shumë të rëndësishme tek rekrutimet. Ore, ne jemi duke thënë që ngjarja ka ndodhur. Po shtuar një të rim pak e kjo lëri rekrutimet, lundë, se kjo është rënd. Nëse ka ndodhur para dy ditësh, jo, po nëse ka ndodhur para dy ditësh, është tregon që është dizajnuar pikërisht për këtë, për të bërë lidhjen e ngjarjes. Bëri ndryshimin e ligjit. Shkoi tek familja, ra dakord me gjitha palët dhe shtuan nxori vendimin, nxori të aksidentin pastaj. Kjo është ne vetëm aksidentalisht është kryeministër ky me këtë lloj sjellje. Si të ta privatizoj ligjin, sundimin e ligjit. Qeverin, i ka shbërë ata njerëz që janë aty. Dhe nuk di cila ishte emergjenca. Nuk e shoh këtë ndryshim. Atëherë është një pesë fraksion 1B, trajtimi veçantë familjar, familja e cila ka humbur aksidentalisht pjesëtarë të saj si pasojë veprimeve të kryera gjatë ushtrimit detyrës nga punonjës të organeve ligjit zbatuese përfiton trajtim të veçantë financiar deri në masën e 8 fishit të pensionit social. Është pikërisht shtesa në ligjin për cilën po flet. Dhe shoh çarkullon edhe një rrjedh një avokat, avokati i Gerit që është njëri edhe shoqi civile por është dhe jurist. Gerti Shella e ka hedhur dhe po çarkullon gjithandaj që është shtuar ky neni këto dy ditët e fundit. Është edhe në publikim tashmë, nuk është më thjesht. Është në fletore zyrtare. Është në fletore zyrtare. Pra e ka zyrtarizuar veprimin e tij si ka dashur. Po të ketë ndryshim ligji miratorë në parlament. Futja një neni special, bërja një ligji special është pak... Parlamenti, nuk e fut qeveria. Ju do të amete vesh parlament, përse është ndryshuar ligji sa e ka bërë këtë gjë, e ka shtuar. Për sigurimet të shoqërore. Po nuk se mund jetë shtesa para dy ditësh, kur ne nuk kemi bërë seancë plenare, nuk është shtesë në ligjë. Është shtuar, thot, me aktin normativ nr. 7, datë 31.2019. Me aktin normativ. Po, në zorë, është shtuar jo me parlament, po me aktin normativ. Nuk kuptoj kush është emergjenca që ka justifikuar ndryshimin. Sepse... Ju pak më pare thatë vetë që kjo është rast i parë. Po, i parë. Dhe nëse policia është... Ka ndërmend të vrasë të tjerë policia? Kjo është e pyetë të bëja të tilla. Unë kësho pa mishë. Ky ishte humor i zi, Basir. Jo të ndë, zoti Çollaku. Po vend çdo ditë, policia këte, po unë do të vërë të tjerë. Kjo është një shprehje, një përgjegjësie që ka shteti në rastet kur një punojës i policisë me armën e shtetit bërë një krim. Është krim? Është krim. Që s'duhet të ndodhte për çfarë do lloj arsye. Dhe kriminali më i madh thjet duke u ndjekur. Krimi ka ndodhur, më fal Basir, të lutem se kam një ndryhyrje. Krimi ka ndodhur, po e pranojmë gjithë dhe e kemi qarë në mënyrat tona, po tani këto gjëra, këto krimthet që i mbi vendosen janë pak të tani edhe ndodhi krimi dhe un jam kam më simpati jam më jo absolutisht jo po jo në mënyrë jo ka çakse se s'ke nevojë ta hapësh kaçak se kjo është ajo po futet te futa ndaj pa bër një javë djali ju shtruan një pension ka bër një javë që ka vdekur injeri po ju shtruan një pension dhe ka dhe ta bëjmë me këtë kjo duket tash i qartë që është diçka për vlerë familje ajo që formuam shqetësohet edhe si gazetar edhe si qytetar ka të bëjë me sjelljen e institucioneve.
ne themi këndodhin vrasje. Kjo është hera e parë që ka ndodhur në institucioneve. Kjo është hera e parë që ka ndodhur në Shqipëri. Por kjo patrull duhet kishte detyrimisht kamerat e trupit dhe salla operative. Njoftohet për rastet në fillesat e lindjes së kësaj njësie, ata kanë pasur nazën e vogël të Tiranës hartën e veprimit të tyre dhe pastaj vendoste salla operative nëse do shkonin në ngjarje apo do ishin forca të tjera që shoqëronin. Përveç kësaj, tani jemi ndodhin vrasje. Kamerat nuk funksionojnë. Kamerat në terren jo. Këtu fillon le të themi përfshihet, këtu fillon edhe përfshihet sipas njoftimit zyrtar të nxjerrë nga policia e shtetit, nga shërbimi i çështjeve, megjithëse unë për drejtuesin e SHKB-s, SHKB-a siç është, kam një konsiderat pozitive se është një oficer karriere dhe nuk e kam hasur në arkivin e tij të bëj kompromis me mbivendosjet apo me dallaverët. Tani njoftimet që na vijnë nga policia e shtetit janë organizuar disa njerëz për të na gënjur ne, për të mos na thënë vërtetën. Cila është arsyeja? Un jam duke lumtur dhe ka disa raste që kanë edhe frikë njerëzit të flasin gjëra të rënda që pjesë të kësaj trupe policore quhet u shqiponja. Ndaloj njerëz me armë, u marrin paratë, i lëshojnë. Ndaloj njerëz me drogë, u marrin paratë, i lëshojnë. Nga 2000 euro, 2 milion lek, dhe në 7000 euro ka raste që ka ndodhur kjo. Dhe po të shohim statistikat të dhënat e policisë së shtetit, cilat janë rastet që këta kanë bërë shoqërim, i kanë çuar në komisariate, shifrat vërtet janë inekzistente. Çka tregon se kur këta dalin në shërbim nuk ndodh asgjë. Kjo strukturë me këto veprime që kanë ndodhur, pra është zinxhiri drejtues i policisë që është i përfshirë në këtë ngjarje. Nuk mund të shmanget dot me gjithë veprimet që kanë ndodhur. Tani do jap edhe një gjë të fundit që mos ta tjerr fort, për të thënë se rekrutimet fillojnë nga piramida dhe tek polici më i fundit. Në vettingun e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, që e ka kaluar, është në këtë detyrë fal se provave ndershmërie, me datë 1 tetor, 16 tetor, 21 tetor, institucionet, që janë institucionet ndihmëse të vetuesve, i kanë përcjell informacione që janë në dosjen e vettingut për drejtorin e përgjithshëm për vitin 2003 dhe 2007, ku materialet pra e hetuesve të policisë së shtetit dhe jo të pushtetit, siç duam gjithjet, thonë që zoti Veliu në 2003 dhe 2007, por periudhë e cila subjekti i rivlerësimit ka qenë me detyrë oficer shef sektori në drejtorinë e policisë së qarkut Vlorë dhe shef uniformash, ka raportime se gjatë kësaj periudhe ka qenë implikuar në vrimtari të paligjshme në përmbushje me detyrën, pengimin e saj, ka qenë favorizim të lëvizjes klandestine, favorizim kontrabandës naftës, favorizim në një punonjës i policie që qarkullon për kryerjen e pasaporte false. Këto të dhëna janë në dosjen e zotërisë që ka kaluar vettingun. Tani, se e ka bërë në 2003, e ka bërë në 2007, unë nuk besoj se ndeshmëria është me turne. Nëse një figurë, një drejtues e policie, që don një periudhë caktuar, ai nuk është i denjë për një detyrë kësaj natyre. Nuk po vim te taksia Balilit dhe historitë të tjera, se ne themi janë shumë të ndershëm, po ne kemi drejtorë policie në kërkim. Ne kemi oficerë të lartë në kërkim për vepra të rënda, për përfshirje në organizata kriminale. Ne nuk arrestojmë Lul Berishën, po arrestojmë 12 vjeçarin. Pra kjo diferencë në sjellje institucionale e bën policinë me nivel besueshmërie të qortueshëm. Për të qenë pak që policia nga gjitha vlerësimet që është bërë dhe që si kemi bërë ne shqiptarët, asnjë që jemi politik. Para se thoni këtë. Para se thoni këtë. Policinë është rritur. E di si është kjo gjë. A është perfekte? Absolutisht që nuk është perfekte. Një fjali vetë. Lidhur me këtë që thotë. Një fjali, të lutem, një fjali vetë. E di si është kjo? Të them unë thotë, mos më shif shulaj, po më shif fotografisë më mirë. Ne themi çfarë ka ndodhur këtu. Shiko. Ju thoni raportet. Ne themi ai vritet. Ju thotë raporti thotë që edhe kryeministri raport ka bërë, është skandaloz. Shiko, dua të jam më fal gjësh, një sekondë. Në emision, më fal. Po, ndjes. Mbaroj, mbaroj. Jo do thoshja. Mbaroj. Ne kemi ardhur për diskutuar për protestat dhe mund të flasim shumë mirë edhe për policinë, edhe për problemet, çfarë duhet përmirësohen, si duhet ta përmirësohen. Policia është problemi. E lëm, e lëm policinë kalojnë të protestat. Po pra, tani do futen të protestat. Po me policinë. Kush i ka çuar këto rrafa? Po se protestat po ndodhin zonja. Po policia vrau. Më fal, të pensoj çfarë zonja do të pranë me policinë. Po ndodhin për shkak të në rastin e punojës së policisë. Përdor armë dhe merr jetën një djalë 25 vjeç. Qartë të ndjerit, kjo nuk do të thotë që ne
të kriminalizojmë jo vetëm tek vrasja. Organizatën jo vetëm tek vrasja, absolutisht jo. Jo vetëm tek vrasja. Nëse ju keni të dhëna për punojës të policisë patrulla, jo, jeni gazetar investigativ, jo vetëm tek vrasja. Në fushën e protestës, si vepron policia? Si le zonja Hysi, zonja Hysi, zonja Hysi, kemi bashkë të ditë protesta veprimin se kush është policia. Sepse do isha këtu vetëm për të dëgjuar zotërinj dhe zonjat e nderuar, do rria në shtëpi dhe do të dëgjoja televizor. E ke rënë ndjenja, ja kjo është pyetja. Të kërkoj ndjes, po ngjarjet ishin të tilla që u desh ta mbufasja studion me më shumë njerëz të çmuar se sa doja, por ndodhin. Tani e ke ti dhe duhet të flasësh për protestat. Do ta nis. Po do ta lidhësh, të lutem, ë, ka bërë një shkrim Kostana që mua ka pëlqyer që thotë për herë të parë protestat sipas Kostanës janë të djemve të lagjeve. Kanë dalë ata, unë doja të evidentoja që janë dhe ata, se protestat janë të gjithë. Është një element i ri që nuk ka qenë më parë, po ta themi kështu. Tani, Arlind ose Zoti Qori, cili është, të kujt janë protestat? Janë tuajat, në kuptimin e, janë të rinjve, të afiliacioneve tuaja, janë të ngjashme me afiliacionet e Gjergjit, janë vinë nga Forumi Rinori i Partisë Demokratike, apo i LSU-i, si që është akuza i qeverisë, qëfar ke parti? Ja, të themon një fakt, gjëra që unë i di. Më jep profilin e protestës si pas teje dhe pas taj Kostanë. Më kam qënë protestë ditë në tretë, edhe sa u afruam dhe Kryeministria, Policia, Gjuajti me gazet, të shëndrojmë aty, shoqit dhe shokët e mi kanë qënë gjitha ditat në protestë. Por nuk mund të them që ka qenë organizata politike që i ka organizuar. Kemi qenë aty, si qytetar, sepse për ne shumë e rëndësishme drejtësia. Sigurisht që pjesëmarrësit në protestë kanë qenë të larmishëm. Dhe është vërtet mbase kjo, me aq sa kanë parun, që mbizotronin djem të rinj, themi kështu, fare të rinj, po jo shumë më të rinj se po marr një shembull Qemal Stafa kur u arrestua për herën e parë, kështu që mos e kur shkoi në gjyqin e Kozogut, në këtë kuptim nuk do i vija faj. I shikoja që, si thua, kishin bllef. Detyra ime dhe besojnë e tjerëve është të analizojmë nga buron ky bllef. Buron sigurisht nga padrejtësia imediate, domethënë nga vrasja e një tëriu, një lloj si ta, në mënyrë të pashpjegueshme, të paarsyeshme edhe kriminale, nga në punë si i policisë shtetit, por mendoj që vjen bllefi i tyre vjen ka rrënjë akoma dhe më të thella. Ne në Shqipëri kemi një rini në pjesë të madhe të huajtur, pa shpresë, të frustruar, për cilët shkolla nuk është alternativë reale. Nuk është alternativë për një me një arsye, për shkak varfërisë prindërve tyre, për shkak faqja dhe detyrojnë, punojnë shumë herët, për fakt se edhe po tentojnë shkojnë në universitet, tarifat janë të larta, edhe ka një dimension, ta themi kështu, diskriminimi ekonomik gjithandej. Për këtë rimi, deri më sot, ka pas vetëm dy rrugë. Emigrimi ose krimi. Jo shkolla. Ditë e fundit, ata me fuqinë e tyre kanë ndërtuar një rrugë tretë, që është protesta. Kanë thënë, ne nuk duam të shkojmë vetëm në emigracion, ne nuk duam të kriminalizohemi në lagjet tona. Ne duam drejtësi. Qoftë në këtë mënyrë e vagullt, unë mendoj që ne egzagjerojmë që t'i japim protestës, le të themi, ta lidhim me kërkesat veçanta, sa ty nuk është se ka një shtab që të formuloj kërkesa dhe të themi do të rigjet ky apo ai. Qori, nën pyetje, pra ju po bini ndesh me këto që po dëgjoj dhe po thoni, po bini ndesh me variantin qeveritar, por edhe ambasadorial, se protestat janë të dorës vjetër, i bëri Saliu, i bëri Iliri. Aty mund të ketë edhe antar të forumeve partijake, sepse thash në një mas të madhe njerëzish, fundja se cili ka drejtën të çojë 20 vet. Dal, patjetër. Mirë po, po them edhe një herë, nuk ka ndodhur asnjëherë kjo këmbgulje. Edhe ky lloj ballafaqimi me rreziku, ne kemi parë dhunën që është ushtruar mbi fjalën e protestave, nuk ka qenë kurrë këtë intensiteti, këtë pasioni, që thotë se ka diçka autentike aty. Dhe ne duhet ta kuptojmë këtë gjë. Është një rini, po them dhe njëherë, e përjashtuar, e kriminalizuar, e, le themi, e hequr me njimi e një mekanizma nga shkollimi, pa punë. Aty ka dhe student, mes tyre ka student, po flasë për shokë dhe shokë dhe mi, që janë të diplomuar tashmë, edhe të mirë diplomuar, dhe nuk kanë asnjë perspektivë punësimi, përveç se të punojnë si kamarierë, me rrogë që është më e vogël se rroga minimale zyrtare. Tani, me çdo drejt, unë bie fjala si pedagog, si njeri relativisht i privilegjuar, që e kam rrogën jo dhe aq të keqe, do t'u jepja atyre, do t'u shisja atyre moral, që pse gjuani me gurë, ndonë se mua nuk më pëlqen gjuajtje me gurë. Po si mund t'ju shesu natyre moral, si që bëjmë bje fjalla lojë intelektualisht të salonëve, ose në sakt të paradhomave.
se ne kemi shumë intelektual paradhoma në Shqipëri. Gjithë thotë janë paradhomat e pushtetit. Presin diçka dhe i shep pastaj deputet, zëvendës ministra, apo njerëz të cilët janë të rekrutuar ose të rekrutueshëm prej partive. Ka një vun verbale ndaj protestuesve, ka një lloj kriminalizimi të skajshëm tyre, që mua më shqetëson, përveç analogjive pasaj me faza historike që janë të jetë problematike, më shqetëson se ky lloj kriminalizimi, unë mendoj, po mbush pushkën për një vrasje tjetër. Do më thonë, të thuash protestuesve, barbar, huligan, lumpen, është që mënyrë për t'i hequr atyre nga stadi njerëzores. E kur e ul një njeri nga faza e njerëzores në atë të nën njerëzores, pastaj siç na tregon historia e palavdishme e Rajkut III, me këtë njeri mund të bësh të duash, sepse është intermensh, nën njeri. Atëherë mund ta futësh, nuk po them tani, thjesht analogjia është e egzageruar, po dua të them që kjo është një gjuhë të jetë e rrezikshme. Zoti Qori, ju prisin, po kur flisin ama flisin 4 minuta të plot. Edhe diçka, edhe pastaj do ju dëgjoj, sepse më shqetëson me që merrem me çështën e arsimit. Të ja fjalën me Kostanën, deklarata e ministrës së arsimit. E cila ka tentuar ta psikologjizoj, ta bëj për psikologji apo për psikiatri, mlefin rinor. Shikoni, rinia sot, me aq sa e njohun, është një rini në depresion, dhe nuk e them vetëm si metaforë. Ka shumë rinj që janë depresion. Kush shkon protesta? Ka të ardhur protesta? Apo jo, shkurt? Apo është një protest si gjithë tjera që bëhet fike të arore? Ne në vënd të përkojmë shkaqet shoqërore të këti depresioni, qëfar bëjmë? Një mlef që është social. Përpiqemi ta fusim në qeli dhe të përpiqemi ta fusim në psikiatri apo në psikologji. Dhe kjo është fyse dhe poshtruse në njërën anë dhe e dyta nuk na lejon ne të merrem me problemin. E fusim sidomos në politikë, se harrove politikën. Kjo ka qenë përpjekje, por ta fut në politikë. Një protestë në kuptimin e policit, në kuptimin e të mirës përbashkët duhet politizuar. Pastaj a futen partitë apo jo, ky është një diskutim tjetër. Pyetje për ardhmërinë e protestës. Asnjëna ne nuk mund të thotë çfarë ndodhi nesër, pas nesër apo pas javë. Po ju them, ka një mledh të akumuluar që nuk ka të bëjë vetëm me vështirësitë e kësaj periudhe të pandemisë. Ka një mledh të akumuluar që shpërthen dhe po shpërthen gjithnjë më shpesh. Atëherë këtu tregon që ka një problem të madh. Dhe qeveria nuk do, nuk di dhe nuk ka imagjinatën për t'i dhënë zgjidhje këtij mledhi që nuk është vetëm rinor, por është mbar shoqëror. Asnjëna ne nuk e di çfarë do ndodhë muajin e vit. Mundet ndodhë diçka në muajt vijim që ne mos flasim më për zgjedhjet e ardhme. Po pra, zgjedhjet janë muajt vijim dhe në pyetja e fundit, shkurt, a do përkthehet ky mledh në një gjë në zgjedhje apo... Këtë nuk e di, do jenë 2-3 uqit e vjetër dhe asgjëre. Një nga mundësit është që në janar apo në shkurt, kur dimri tjetë akoma dhe me i fort e kështu me radhë, ne mund kemi të tjera shpërthime që do na bëjnë t'i harrojmë zgjedhjet. Të po them. Okay. Do bëjmë, të mos ta interesoj fare, kush do kandidoj, si do kandidoj. Kostana, kush shkon në protesta? Djemë të lagjeve, as gjasin, apo do lodhën dhe do të rrishen? Unë vërtet e kam bërë atë shkrimin dhe kam shkruar pasi kam folur me një nga ata djemët, sepse doja të kuptoja çfarë po ndodhte dhe kam evidentuar një person të cilin e njëja nga larë, kam komunikuar me të, dhe i gjithë shkrimi dhe i gjithë përshkrimi është një ekstrakt i asaj çfarë ndjen ky person. Nuk ka asnjë përkrahje politike, të paktën personi me cilin unë kam arritur të komunikoj, nuk është një djalë rrugaç, nuk është një djalë i cili harxhon kohën kohë dhe nuk është i kriminalizuar. Megjithatë, është një djalë i cili shpesh herë dhe po si ai dhe edhe shokë të tjerë të tij, jo vetëm në atë lagje ku qëndron ai, po në shumë lagje të tjera të Tiranës dhe të gjithë qyteteve të Shqipërisë. Shpesh herë këta djem, të cilët rrinë luajnë të një qendër interneti, apo pinë cigaret në një cep tjetër lagjesh, bëhen objekte për të ngacmuar nga policë, shpesh herë i shoqërojnë në përkomisariate dhe i dhunojnë. Ka jetë kjo protest, Kostana? Vazhdon? Apo vinë festat? Dhe... Kjo pyetja mua më duket e qëllimshme. E di që ti Lela nuk e bën me qëllim negativ, por më duket e qëllimshme nga ata që mundohen të paktën në komunikimin publik, në retorikën që thonë, se ra dhe kjo, iku dhe kjo. Shiko, Lela, protestat mund të bien, të ngrien. Çdo protest jam ato që thot profesori, çdo protest, vitet e fundit kemi pasur shumë shpërthime të tilla. Kjo tregon që ka diçka me të vërtetë që po lëviz. Kush nuk do ta kuptoj, nuk është problemi i protestës, është problemi atij që nuk kupton. Protesta gjithsesi, edhe nëse bie kjo protestë, protesta tjetër, ajo që do të vi, që nuk e dim për çfarë do të jetë shumë e fortë, shumë e amplifikuar se sa protesta që shohim sot. Kjo është pak poshtë e sigurt. Deri atëherë, më duhet ta falenderoj panelin, kaq ishte koha, një panel që ka qenë luftarak por etik dhe unë i falenderoj për këtë.
falenderoj zonjën Vasilika Hysi, zotin Arlind Qori, të riu Njerë Shprenga, zotrin Eri, zonjën Kostana Morava dhe zotin Basir Çollaku. Në pjesën e 4 vjen Auron Tare, mund të flasim pak për këto gjërat e ditës, por edhe për shumë gjërat e tjera, sepse Tare është personazh interesant. Rini me ne.